Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Vetëm një gotë nga kjo përzgjedhje dhe do të largohi yndyrën nga barku, kofshët dhe ijet. Dieta strikte sjellin humbjen e peshës në të gjithë trupin. Vajrave të lëkurës dhe pasojat të metabolizmit janë të mëdha. Kurse ky kombinim është zgjedhja perfekte që garanton humbjen e kileve dhe ekuilibron lëngjet në trupin tuaj. Një lëng i shijshëm me banane mund t'ju ndihmojë që të ktheheni në peshën normale trupore në çdo moment. Kjo sepse banani është një burim i mirë i kaliumit, i fibrave dhe antioksidantëve, që përmban edhe sheqer natyral, i cili jep energji trupit dhe ushqen në shumë mënyra konkrete. Rregullon nivelin e sheqerit në gjak dhe përmirëson sistemin e tretjes. Ndihmon edhe në absorbimin e nutrientëve nga ushqimet në të njëjtën mënyrë. Gjingjeri përshpeton metabolizmin dhe ruan ndjesinë e ngopjes. Përgatiteni këtë lëng special sipas mënyrës së mposhtme. Për këtë ju duhet një lugë gjethe me gjinxher të grirë, një banane e pjekur mirë, një gotë me boronica të freskëta ose të ngrira, dy lugë gjethe me fara lini, gjysmë filxhani me spinaq dhe disa kuba akulli. Por si ta përgatisni këtë recetë? Hidhini boronica dhe banane në furlator dhe më pas shtoni gjinxherin, spinaqin dhe farat e linit. Furlojeni derisa të marrë një përbërje të lëngshme, homogjene dhe më pas shtoni një gotë me ujë të ftohtë nëse dëshironi. Përfundoni përzgjedhjen dhe sapo keni krijuar një lëng të mrekullueshëm ushqyes. Mund të pihet në çdo orar të mëngjesit dhe në pak ditë do të humbisni 1 deri në 3 kg. Është e rëndësishme që gjithashtu t'i kushtoni vëmendje edhe dietës tuaj ushqimore në mënyrë që të përshpejtoni humbjen e kilogramëve. Shumë njerëz përballen me yndyrat në zonën e barkut. Ju mund të keni një peshë ideale, por yndyra e barkut akumuluar në zonë mund t'ju shqetësojë. Disa njerëz i drejtojnë kirurgjisë, por para se të shkoni atje, provoni medikamente natyrale. Njëra prej tyre është të përfshini këto ushqime në dietën tuaj, të cilat janë armë të vërteta në luftën kundër yndyrave abdominale. Ju duhet të përfshini agrumet, vitamina C në fruta si selinot, qitrot e portokajt, ndihmojnë në trupin të përpunojë yndyrat më shpejt. Gjithashtu eliminojnë insulinën duke parandaluar shtimin në peshë. Konsumojni këto fruta në vaktet e mëngjesit. Pjepri dhe shalqini. Këto fruta janë shumë të pasur me kalium, të cilët rregullojnë nivelin e kripës duke reduktuar fryrjen e barkut. Përfshini regjimin tuaj ushqimor edhe arrat. Erën tjetër që do të bëni sallat, shtoni edhe një grusht me arra pasi janë të shkëlqyer për të luftuar yndyrën në zonën e barkut. Përveç se janë të shijshme, ato përmbajnë omega 3, të cilat ndihmojnë në disa mënyra si për shembull rregullimin e stresit hormonal, si kortizoli, parandalojnë grumbullimin e yndyrnave. Së teproni me konsumimin e shumë, ju mjaftojnë deri në 4 arra në ditë. Edhe bajamet janë të mira në këtë rast. E mira të konsumoni deri në 10 bajame në ditë. Shkak të indeksit të tyre glicemik, kontrollojnë nivelin e sheqerit në trupin tuaj dhe aktivizojnë metabolizmin. Gjithashtu për shkak të përmbajtjeve të larta të kalciumit, proteinave, fibrave dhe omega 3, ato ju mbajnë të ngopur gjatë ditës. Kafeja e jeshile. Kafeja e jeshile ka një formë botërore në eliminimin e yndyrnave në zonat e barkut. Djani e jeshile ato përmbajnë acidin klorigjenik, një komponent që redukton absorbimin e sheqenave në traktin gastrointestinal, si dhe djeg yndyrnat akumuluara. Ky acid gjithashtu stimulon aktivitetin metabolik të mëlçisë, e cila do të djeg edhe më shumë yndyra. Tërshëra. Ky ushqim është një nga burimet më të mira të fibrave dhe të proteinave, dhe kjo është arsyeja pse rekomandohet për t'u ngrënë në mëngjes ose në darkë. Ndihmon në rregullimin e kolesterolit dhe pastron gjakun. Ajo eliminon yndyrat e barkut duke larguar toksinat nga trupi, kështu që përpiquni të integroni këto në dietën tuaj ushqimore her pas here. Konsumoni më shumë perime, pasi ato janë të pasura edhe me fibra. Është rëndësishme të dini se ju bëni mirë të hani porcione perimesh të gjalla në ditë. Karotat, perimet me gjethe jeshile e të tjera. Në rezultat, trupi juaj do të aktivizohet më mirë dhe do të djegë më shumë yndyra. Duhet të hani gjithashtu edhe perime shumë të larta me fibra siç është spinaqi dhe brokoli. Nutrientët e tyre janë në gjendje të përthithin më pak yndyrë në zorrë. Edhe frutat e pyllit janë të mira.
Këto fruta të shishme si lule shtryvet, mjedrat, boronica dhe manaferat, kanë përmbajtje të lartë të fibrave dhe pak kalori. Falë flavonoideve ato rregullojnë nivelin e sodiumit në trup, gjithashtu përmbajnë antioksidantin, në gjendje të parandaloj dhe të asimiloj yndyrnat dhe sheqernat. Salmoni, ai është një burim thelbësor i omegës 3 dhe proteinave. Gjithashtu aktivizon metabolizmin dhe parandalon grumbullimin e dhjamit në zonën e barkut. Mund të hani një porcion prej këtij peshku deri në 2 herë në ditë. Vaji ullirit, shoqëruesi më i miri i sallatave tona. Mos nguroni të përdorni sa më shumë në tryez, sepse përmirëson përthithjen e nutrientëve në trup dhe redukton kolesterolin. Është gjithashtu një alat i mirë i rregullimit të yndyrnave të barkut. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja të bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Dhjami i barkut është më shumë se një shqetësim dhe i bën rrobat tuaja të duken më të ngushta. Ky lloj yndyre i referuar si yndyra e thellë është një faktor i madh i rrezikut për diabetin e tipi 2, sëmundjeve të zemrës dhe gjendjeve të tjera shëndetësore. Shumë organizata shëndetësore përdorin IMT, indeks i matjes së trupit, për të matur peshën dhe për të parashikuar rrezikun e sëmundjeve metabolike. Megjithatë, kjo është mashtruese, pasi njerëzit me yndyrë të tepër të barkut janë me rrezik të rritur edhe nëse duhet të hollojnë në pjesët e jashtme. Megjithatë, humbja e yndyrës nga kjo zonë mund jetë e vështirë. Ka disa gjëra që mund të bëjnë për të zvogëluar rrezikun e tepërt abdominal. Këto janë këshillat efektive për të humbur yndyrë në bark, mbështetur nga studime shkencore. Si fillim, për të humbur yndyrën e barkut, ju duhet të konsumoni më shumë fibra të tërëshme. Fibra e tërëshme absorbon ujin dhe formon një gjel që ndihmon ngadalësimin e ushqimit, pasi kalon përmes sistemit tuaj të tretjes. Studimet tregojnë se ky lloj fibrave nxit humbjen e peshës, duke u ndihmuar që të ndjeni ti plot, kështu që ju natyrshëm hani më pak. Gjithashtu mund të zgjaloni numrin e kalorive në trupin tuaj, që mund ta thithni nga ushqimi. Për më tepër, fibra e tërëshme mund të ndihmojnë në luftimin e yndyrës së barkut. Shmangni ushqimet që përmbajnë yndyrnat trans. Yndyra trans krijon pompime hidrogjenike në yndyrnat e pangopura, të tilla si vaji i sojës. Ato gjenden në disa margarina dhe gjithashtu shpesh shtohen në ushqimet e paketuara. Këto ushqime kanë tendencë që të lidhen me inflamacionin, sëmundjet e zemrës dhe fitimi i dhjamit abdominal. Një studim 6 vjeçar zbuloi se majmunët që ëngrën një dietë lartë me trans yndyra fituan 33% më shumë dhjam të barkut sesa ata që hanin një dietë të lartë me yndyra mono të pangopura. Për të ndihmuar në reduktimin e yndyrës së barkut dhe mbrojtjen e shëndetit tuaj, lexoni me kujdes etiketat e përbërësve që përdorni, në mënyrë që të mbroni shëndetin tuaj. Mos pini shumë alkool, më e mira do të ishte të hiqni dorë përfundimisht prej tij. Alkoli mund të ketë përfitime shëndetësore në sasi të vogla, por seriozisht i dëmshëm nëse e pini me teprim. Ulëtime sugjerojnë se shumë alkool mund të bëjë gjithashtu të fitoni dhjam në barkun tuaj. Studimet vëzhguese lidhen me konsumimin e alkoolit të rënë në një rritje të madhe të rrezikut të obezitetit, domethënë ruajtjen e tepër të yndyrës rreth belit. Ndërprerja e alkoolit mund të dëmtojë reduktimin e madhësisë së belit. Ju nuk keni nevojë të ndaloni ato tërësisht, por kufizimi sasive që pini në një dietë të vetme mund të ndikojë. Hani një dietë me proteina të larta. Proteina është një lëndë ushqimore jashtëzakonisht e rëndësishme për kontrollimin e peshës. Shtimi i proteinave rrit lirimin e hormoneve të plotësimit PPY, i cili zvogëlon oreksin dhe promovon plotësinë. Proteina gjithashtu rrit normën tuaj metabolike dhe ju ndihmon të mbani masën e muskujve gjatë humbjes së peshës. Shumë studime të vëzhguara tregojnë se njerëzit që hanë shumë proteina kanë tendencën të kenë më pak dhjam të barkut sesa ata që hanë një dietë të ulët të proteinave. Sigurohuni të përfshini një burim të mirë të proteinave në çdo vak, si mishi, peshku, vezët, qumshti, proteinat e hirrës ose fasulet. Reduktoni nivelin e stresit. Stresi mund të bëjë që të fitoni dhjam të barkut duke shkaktuar gjendra të veshkave, të cilat mund të prodhojnë kortizol, i njohur ndryshues i hormonit stresit. Lëndimet mund të tregojnë se niveli i lartë i kortizolit rrit oreksin për nivelet e dhjamit të barkut. Për më tepër, gratë që tashmë kanë një bel të madh tentojnë të prodhojnë më shumë kortizol në përgjigje të stresit.
Shpritja e kortizolit shton më tej fitimin e dhjamit rreth belit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.